Besnikëria dhe mirënjohja. Fjala wafa vjen në kuptime si mbajtja e fjalës, plotësimi i fjalës së dhënë, pagimi i borxhit, qëndrueshmëria dhe besnikëria në dashuri, në miqësi dhe në lidhjen ndaj dikujt. Mos harrimi i atyre që e duan një person, i atyre që i kanë bërë mirë një personi. Mos ndërprerja e marrëdhënies me miqtë. Ndërsa personat që i zotrojnë këto veçori quhen njerëz të besës dhe besnik. E kundërta e kësaj është mos mirënjohja. Besueshmëria dhe mirënjohja është të dish që të njohësh vlerën, të mos harrosh mirësinë që të është bërë. Personat e besueshëm, mirënjohës dhe të ndershëm nuk i harrojnë ata të cilët ju kanë bërë mirësi. Kur vjen koha, i japin këmbim këtyre mirësive me po të njëjtën vlerë ose më shumë se aq. Besueshmëria, mirënjohja dhe ndershmëria më e madhe është që njeriu të